Qoftë lëvduar Jezu Krishti, mirëmëngjesi për të gjithë ju të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ju ftojmë në këto momente që të lusim së bashku lutjen e mëngjesit. Sot është e diel dhe jemi në javën e 21 gjatë vitit. Psalmet i marrim nga java e parë e Psalterit. O Hyj, më eja në ndihmë. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni, Krijuesi i amshuar i sendeve, që mëson natën e ditën dhe jep kohët e kohëve të lehtësosh mërzinë. Ushton tallalli i ditës, Përgjuesi i natës së thellë, drita e natës së udhëtarëve që ndan natën prej nate. Këtej ylli i fortë i dritës, e ndan qiellin nga mjegulla, këtej mbarë turma e shtegtarëve braktis udhët e dëmshme. Këtej mbledh fuqitë varkari, zbuten shtigjet e detit, këtej ai me shkëmb të kishës shlyen fajin me anë të këngës. Jezus, shiko të lëkundurit, e duke parë na ndreq. Bien po të shikosh gabimet, e me lot shlyhet faji. Ti dritë shndriti shqisat, dëbo gjumin e mendjes, zëri ynë të madhëroftë, ty të blatojmë premtimet. Ty o Krisht mbreti më i drejti, e ty Atë të qoftë lavdia, me Shpirtin ngushllues, ndër shekujt e amshueshëm. Amen. Antifona e parë, qysh në agim të kërkoj o Zot, bëj që unë ta shoh fuqinë dhe lavdinë tënde, aleluja. Psalmi 63, shpirti i etshëm për Hyjin. O Hyj, Hyji im je ti, qysh në agim të kërkoj, ka etje për ty shpirti im, ty të dëshiron mishi im, si toka e shkretë, e thatë, e pa ujë. Kështu erdha në shejtëroren tënde, për ta parë fuqinë tënde e lavdinë tënde, sepse më e mirë është dashuria jote se jeta, buzët e mia do të të lavdërojnë. Kështu do të të bekoj në jetën time, e në emrin tënd do t'i lartësoj duart e mia. Do të ngihem si në gosti të shkëlqyeshme, me buzë të hareshme do të të lavdërojë goja ime. Ty do të të kujtoj edhe në shtratin tim, në përgim natën do të mendoj për ty, sepse ti je bërë ndihma ime, prandaj do të brohoras nën hijen e krahëve të tu. Shpirti im u mbështet në ty, e djathta jote më merr për dore. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Qysh në agim të kërkoj o Zot, bëj që unë ta shoh fuqinë dhe lavdinë tënde. Aleluja. Antifona e dytë. Në zjarr një zëri, tre djelmoshat këndonin, Qoftë bekuar Zoti, Aleluja. Kënga Danielit profet, kapitulli 3. Çdo krijesë le ta lavdërojë Zotin. Bekojeni të gjitha veprat e Zotit Zotin. Lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Bekojeni engjëjt e Zotit Zotin. Bekojeni o qiej Zotin. Ujërat që jeni përmbi qiell bekojeni Zotin. Të gjitha ju o fuqi bekojeni Zotin. Diell e hënë bekojeni Zotin. Yjet e qiellit, bekojeni Zotin. Të gjitha shirat e vesa, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o erëra, bekojeni Zotin. Zjarr e nxehtësi, bekojeni Zotin. Acar e vapë, bekojeni Zotin. Vesë e brymë, bekojeni Zotin. Akull e cegëm, bekojeni Zotin. Breshëra e bora, bekojeni Zotin. Net e ditë, bekojeni Zotin. Dritë e errësirë, bekojeni Zotin. Vetëtima e re, bekojeni Zotin. Toka e bekoftë Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Bekojeni o male e kodra Zotin. Bekojeni Zotin të gjitha bimësitë e tokës. Dete e lumenj bekojeni Zotin. Bekojeni burime Zotin. Përbindësh e gjithçka lëviz në ujëra bekojeni Zotin. Të gjithë shpendët e qiellit bekojeni Zotin. Kafshë të egra e shtëpiake bekojeni Zotin. Bijtë e njeriut bekojeni Zotin. Bekoje o Izrael Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Priftërinjtë e Zotit, bekojeni Zotin. Shërbëtorët e Zotit, bekojeni Zotin. Shpirtra e frymë të të drejtëve, bekojeni Zotin. Shenjtër e të përvujtë në zemër, bekojeni Zotin. Anani, Azari, Misael, bekojeni Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Të bekojmë Atin e Birin e Shpirtin Shenjt. Ta lëvdojmë e ta madhërojmë në shekuj. I bekuar je ti o Zot në kupën qiellore. I lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. Në zjarr njëzëri, tre djelmoshat këndonin, Qoftë bekuar Zoti, Aleluja. Antifona e tretë. Le të galdojnë bijtë e kishës për mbretin e tyre, Aleluja. Psalmi 149. Festa e miqve të Zotit. Këndoni Zotit një këngë të re, këndoni lavdi në mbledhjen e shenjtërve. Le t'i gëzohet Izraeli Krijuesit të vet, bijtë e Sionit t'i brohorasin mbretit të vet. Le ta lavdërojnë emrin e tij në valle, le t'i bien në nder të tij tupanit e citarës. Sepse Zoti kënaqet në popullin e vet, të përvujtët i nderon me shëlbim. Le të galdojnë të drejtët në lumturi, le të brohorasin nga shtrojat e veta. E paçin lavdinë e Zotit në gojë, e shpatën dyteshë në dorë. Për të marrë shpagim mbi paganë, për t'u dhënë popujve ndëshkim. Për t'i lidhur mbretërit e tyre në pranga, princat e tyre në zinxhirë të hekurt, për ta zbatuar mbi ta dënimin kaherë të shkruar, ky është nder për të gjithë besnikët e tij. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Le të galdojnë bijtë e kishës për mbretin e tyre. Aleluja. Lexim i shkurtër, marrë nga libri i Zbulesës, kapitulli 7, rreshtat 10 dhe 12. Shpëtimi i përket Hyjit tonë që rri në fron dhe Qengjit. Amen. Bekim e lavdi, dije e falënderim, nder, pushtet dhe fuqi Hyjit tonë në shekuj të shekujve. Amen. Përgjigja e shkurtër. O Krisht, Biri i Hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. O Krisht, Biri i Hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. Ti që rri në të djathtën e Atit. Ki mëshirë për ne. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. O Krisht, Biri i Hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. Kënga Ungjillore Benedictus, Antifona. Ti je Mesia, Biri i Hyjit të gjallë, i lumi ti o Simon, Ati im që është në qiell ta zbuloi këtë. Kënga e Zakarisë sipas Lukës Ungjilltar, kapitulli i parë, Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti Hyji i Izraelit. Që e pa dhe shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti Shpëtimtarin tonë. Në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet. Sikurse premtoi kaherë. Me gojë të profetëve të tij të shenjtë. Se do të na shpëtojë prej armiqve tanë. Dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë. Se do të bëjë mirësinë që ua premtoi etërve tanë. E do t'i bjerë në mend besëlidhja e tij e shenjtë. E betimi që bëri në të mirën e Abrahamit, atit tonë. Se do të na e bëjë të mundshme t'i shërbejmë pa frikë. Të çliruar nga duart e armikut. Në shenjtëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë. E ti o djalosh do të quhesh profet i të Tejtëlartit. Sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ia përgatitur udhët. Për ta vënë në dijeni popullin e tij. Se Hyji do ta shëlbojë duke ia falur mëkatet e tija. Në saje të zemrës së dashur të Hyjit tonë. Që do të na e dërgojë në pasi prej qiellit diellin. Për të shndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. Për t'i drejtuar hapat tanë në udhën e paqes. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Ti je Mesia, Biri i Hyjit të gjallë, i lumi ti o Simon, Ati im që është në qiell ta zbuloi këtë. Lutjet e besimtarëve, ta lavdërojmë Krishtin sot, Ai është dita jonë dhe dielli ynë, që shndrit çdo njeri dhe që s'perëndon. O Zot, jeta dhe shëlbimi ynë. O Krijues i botës, ne e përkujtojmë ringjalljen tënde dhe me falënderim po e pranojmë këtë ditë që na e dhuroi mirësia jote. O Zot, jeta dhe shëlbimi ynë. Le të na mësojë sot Shpirti yt i mirë ta zbatojmë vullnetin tënd dhe urtia jote le të na udhëheqë përgjithmonë. O Zot, jeta dhe shëlbimi ynë. Bëj që të marrim pjesë me fe të gjallë në mbledhjen e popullit tënd, në tryezën e fjalës sate dhe të trupit tënd. O Zot, jeta dhe shëlbimi ynë. Kisha jote le të të lavdërojë o Zot dhe të falënderojmë për bamirësitë e tua të pamasa. O Zot, jeta dhe shëlbimi ynë. Ati ynë që je në qiell, u shenjtroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. O Hyj ti i bashkon zemrat e besimtarëve, që një gjë të vetme të duan dhe atë të dëshirojnë. Bëj që populli yt të duajë çka ti urdhëron e të dëshirojë çka ti premton. Kështu që në të mira e të vështira të jetës tokësore, zemrat tona të jenë ngultas të drejtuara atje, ku gjenden gëzime të vërteta, nëpër Krishtin Zotin tonë. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë Hyjin.